në këtë edicion I dedikohet natës së plisit, si një tradicionale e shtetit tonë, e kombit tonë plisi si që është. Do të kenë grupe të ndryshme elektronike DJ që do të performojnë, vlenjë të cekët që kemi edhe nga regionet të tjera DJ, kemi nga Greqia 3 DJ që të cilët do të performojnë, dhe po ashtu nga Tirana një DJ. Ky festival paraqet muzikë, paraqet produktet tradicionale, në të cilat promovojnë produktet artizanale të grave dhe ushqime tradicionale po ashtu. Në ditën e partë du të ketë muzikë të bendeve rock, mandej për të vazhduar deri në mesnat me muzikën elektronike, pasaj edhe dita e dy du të dedikohet nata e plisit, ku edhe në këtë edicion I dedikohet natës së plisit si një tradicionale e shtetit tonë, e kombit tonë plisit si që është, dhe po ashtu në ditën e tretë do të ketë një mini treg të grave dhe vajzave të këti regioni, ku do të kenë mundësi të promovojnë dhe të shesin produktet e tyre tradicionale dhe punimet artizanale dhe do të ketë lojrat të ndryshme për fëmi. I përmend edhe ushqimet. Do të mund që gjitha të cilët janë të pranishëm në këtë festival të mund të shijojnë ushqimin në ndërkohë për dirisa po të dëgjojnë rock muzik? Po, pa tjetër. Pikërisht për këtë është organizuar, është bërë një laramie aktivitetesh që të gjitha grupmoshat, të gjitha kategorit e njerëzve të kenë mundësi të përfshirë në aktivitetet të ndryshme të festivalit. Do t'jenë biletat, themi, në shqitje, do t'jenë hyrjet me pagesë, do t'jenë çmimet arsyeshme, si e keni vendua këtë pjesë? Menaxhmenti ende nuk I ka specifikuar pjesën e çmimeve, por në fillim, në bendet rock, do të jetë hyrja falas, pastaj në mesnat ku do t'jetë zhandri muzikës elektronike, do të jetë me pagesë. Idim paka shumë edhe guxoni të zbuloni në këtë pikë që po flasim në këtë moment që po flasim se kur do të jenë ata të cilët do të performojnë gjatë këtyre natëve? Po, pa tjetër, nëse I mbaj mend të gjithë mirë ashtu Gresa, do të jenë grupi rock Bla Bla, Telik Put, Gjereko, do të jetë Zvada, mandej do të kenë grupe të ndryshme elektronike DJ që do të performojnë, vlenjë të cekët që kemi edhe nga regionet të tjera DJ, kemi nga Greqia 3 DJ që të cilët do të performojnë, dhe po ashtu nga Tirana një DJ. Kjo mënyra e ftesës artistëve të huj është pikërisht nga Greqia me që nuk e nje ende shtetin e Kosovës, është si një urlidhse që artistët e tyre mandej të shënojnë në CV-të e tyre se ku kanë performuar e kështu me radhë. Do me thonë, Angros Festival për pos që ofron atmosferë dhe muzik, një kësisht bëhet edhe si urlidhse për shtetin e Kosovës që të promovohet sa më shumë në arenat ndryshme ndërkombëtare. Po arrini me I bin DJ nga Greqia, nga Shqipëria, gjithandej vendeve, pikresht. Po nuk po arrini me gjithë një përkruaj prej komunës së Gjilonit. Po pikresht, kjo si të themi se ne nuk mund të hymë në ato detaje, mirë po, janë politikat të cilat bëhen brenda komunës së Gjilonit, që shkojnë me krejt mendësinë që krejtve ka pak. Dhe në ashtu nuk e specifikojnë rëndësinë e një festivalit, ose ashtu, por që mandej hynë aty politika që mus të bëhet gjurë në organizatat e tjerva. Si me thonë, në të njëtën kategori hynë edhe festivali Angros baraz me organizatat e tjera që ndështë të mbajnë vetëm një aktivitet brenda ditës dhe vetëm me një aktivitet, ju aktivitit e më shumë ta kemi raste që kemi identifikuar, mirë po kjo letë mbetet në ndërgjegjen e komunës e Gjilonit. Urujem shumë që kjo edicion një shtoa të shkoj si më zëmbari, prisni ardje, ka pasur edhe viteve të kaluara interesim, po pëse që kjo është një rezultat për dirisa edicion një shtoa po organizohet, është një shenjë që ka shkuar në barë edhe viteve të tjera. Pa tjetër se po, interesimet Gresa janë të jashtë zakonshme nga qytetit të ndryshme, sepse një festival I këtyre për masat, nuk ofrohet në qytetet të regionit të Ana Moravës, vetëm në qytetin e Gjilonit, ashtu kemi kërkesat të vazhdueshme interesim se ku mbahet lokacioni dhe gjitha detajet të cilat janë menaxhmentit që jo ofrojnë gjitha përgjigjet brenda kohës të gjithve të interesuarve. Unë I ftoj të gjitha qytetarë të komunave të tjera që të jenë prezent në festivalin tonë.